Kemi përshëndetje, përshëndetje më të fundit. Për kë do ti? Dhe legjendën. E marrim me në ujkun apo? Jo? E çuna. Ujku të Bëhet nami për Merry Christmas mes Tiranës, mes New Yorkut, ha? A jena mirë sot? Po. Çuna. Deri datë një ka festa pa fund. Mirë se keni ardhur në New York. Është ajo Ujku Cërrikut. I love you buddy. Mirë se të vini në Tiranë. Në mes të Tiranës, nami i zi. Ha? Ke mësu shqip apo anglisht? Yes sir, of course man. Ke mësu anglisht apo ke mësu shqip? E pak e turist këtu. Yeah. Tani, që gjua. Që që po thua për New Yorkun, është bërë Tirana si New York? Tirana New York man, yeah, shumë mirë Tirana. Shumë bukur. Je i lumtur, je kënaqur. Yeah, I'm happy. Jam shumë mirë, yeah, yeah. Po, që ta Yeah, really. transmetojmë kështu. Yeah. O ju, ujku, po ku ke qenë ora burr? Si E, s'kena jam pa këtu më. në New York, Tirana. Ma bëhet qefi jam Ça këtu. ça ke bo? Ça ke bo Jam në shumë gjë? gjallë, jam fire. Je fire. Yeah. Ça bëhet nga jeta? Ça Shumë mirë, plak, unë jam në aktrim. Në aktrim. Yes. Ça filmi je duke bërë këto kohë të fundit? Tani me Drilon Hoxhën, presim një film. Me kë? Me Drilon Hoxhën. Ah, me Drilonin, me Po. Drilonin. Ah, ma përshëndet shumë Drilonin, është duke bërë shumë filma. Drilon Hoxha je më i madhi e king dhe gangster. Të du Ça roli ke aty? Jam burgaxhi. Burgaxhi. Yes. Ore, po për këtë që ti ke pas një në jetën tënde të përditshme Çfarë që kam ka pas? dalë. Për shembull. Të arrestuan një herë. Po. Ky do të jetë roli që të bësh edhe tek Yes, filmi sir. Drilonit? Po. Për çfarë të arrestuan atëherë? Se janë shumë Për- interesuar njerëzit. Mbreti i drogës. Mbreti i Tony drogës. Montana, yes. Je vërtet i Yes sir, unë jam. Je. Unë jam unë. Çfarë drogash ke? Unë, qa dush ti lali? Që i ke tregtuar? Po. Vetëm kapuçin kam. S'kam asgjë. Ja, Ha! Si po duket Tirana festive? Shumë bukur plak, e New York. Shive, shive, New York City, me ne, New York. Ha? Po. Bukur fare. Jemi në New York. Me gjë tjetër me çfarë po merresh vetëm përveç Nuk ka një vis për ujkun e Cërrikut s'ka. Bullshit. Unë jam karder pi. Pi jam gango. E konsumon? E konsumon? Jam gango e pire, s'kam frikë nga policia, e pi. Bekisora. Kaq unë jam artist. Nuk shes. Jam artist. E konsumon për vete, për Jam vetjakën. artist pra, kam i gjerë. E pi mëngjes apo në darkë? Ku Everything tash. Çdo e pi. Çdo herë, nuk Po ka. të kemi pi tani brash. E këtis. Lali mirë. Qa bone? Jam e kësaj, kam si punë. Ujku, ujku. E, Se e ke Unë pa më, qarkoj e ke pa punë me më. New Yorku. Se e ka pa. Do vdes Tiranë, deri më 25. Ke qenë Pastaj jashtë? vjen kurora. Jashtë, Tani ke jam qenë kështu, jashtë? e me, po po gjysh. Ke qenë jashtë? Ke Këto kohë? qenë, Jo, këto kohët e fundit. Jo, jo, kam qenë me probleme. Me probleme. Çfarë Kam 6 probleme? vjet kusht. Çfarë ke bë? 6 vjet kusht. A, je për paraqitje. Po. Kur shkon një herë në javë, një herë në muaj, një herë në vit, si e ke? As pa një fare, do në grisë Jo, mos e prut, mos e prut. Jo. O jam Tony, Jo. shoku. Jo, Fol e- me mirë me mu, të- fol të se unë jam kuptoj. Tony Montana, fol mirë me gangon. Okej. Se jam unë ujku shijakut në që bashkirë. Jo, jam po, Tony. Kena punë me njerëz. Po të pa me gangon, me rillin, kaq. I love you too. Në pashin e stërë. Po ikën. Ulërim brilant. Jo, ja, e. Ulërim brillante thotë, e ka harru ulërimën, e ka harru. Ulërim, ë? Ulërim Jo, brillante. pa zë, pa zë, pa zë. Qa pa zëmë? Me zo, me zo. Jepi, jepi. Arrestoni pak në zdajnë se ky është, ky vetë me drogë. Ku të bëj ulërim? E, po bëjmë ulërimën. Yes, sir. Aha, okej. Uuuu, ky është gangsteri. Gango, unë jam gango, jo ti. Po, ku- E ka. Në rregull, e ka po si apo. Merry Christmas! Je. Merry Christmas! Yeah! Ore na duhesh. I'm here, man. I'm back. He's back. E jeni në rregull? Në rregull. Kush i çon më?